Viti 2015 ka hyrë me ulje drastike të fuqisë blerëse për konsumatorin dursak. Një ndër treguesit e kësaj ulje dallohet qartazi në tregun e madh industrial të qytetit, aty ku numri I tregtarëve të kurrët vazhdimisht, si pasojë falimentimit që vjen nga mungesa e konsumit. Dikur, në të dyja tregjet industriale të Durrësit e ushtronin aktivitetin e tyre 1300 tregtarë të vegjël, ndërsa sot numri I tyre llogaritet në më pak se 1000. Televizioni Adrianet ka qenë I pranishëm në këtë treg rreth orës 14, kohë kjo e cila përkon me mbylljen e qepenave, pikërisht për të njohur më mirë me xhiron e tyre dhe bilancin e ditës. Si ka nisur viti 2015 në këtë treg? Okej, nga ana ekonomike nuk ka ku shkoj. Tu s'ka faj as pranare, as kush nuk ka fuqi blerëse, populli nuk ka lek. Lek I kanë marrë gjithë deputet, I kanë marrë ministrat, I kanë marrë biznesmenet edhe nuk ka. Që di thuj sa, ku është, nuk e që, s'ka faj pranare do të qëran. Sa gjiro keni bërë sot dhe sa le keni futur në gjepë? Gjiro ke bërë 2000 lek tjetër. Sa është përqind e fitimit tuaj? Kjo është I 1300 lek, jenë shqyt 5 stik, jeku I ke, 5 stik tu. Nga këto, 5 stik, 3 lek stiku, këto një 1500 lek tjetër. Asgjë tjetër. Kjo se ka bërë se eftë fare, ja këtu. Ja ku e ke kjo gozë këtu, kjo këtu, 4 vene këtu, se ka bërë fare, se ka bërë se eftë, asgjë lekë. Kam 4 ditë që zbëj se eftë. Asgjë lekë. Jo për vete, pas për qëra në venit jo. Nuk ka punë fare. Vim kotë, si që vim ikim. A du të vazhdoni gjatë me këto ritme të tregtime, apo me ndoni për në një zgjidhje tjetër? Kemi ku të shkojmë. Nuk kemi ku të shkojmë, se po të gjejmë punë tjetër në vendit dorëzoj çelësat. Nuk kemi ku të shkojmë, rrim kot. Dobët shumë ti, nuk ka punë fare, shumë dobët. Ja shikoni edhe vetë tregu si është, s'ka punë fare, nuk ka punë fare. Ja shiko tregu bosh, gjitha njerëz, gjithë tregtar, vlerësa s'ka fare. Në njësinë tuaj, sa xhiro keni bërë sot? Sot zero. Zero fare, asnjë s'ka përsepte hiç. Të rrishti këtu sot s'ka përsepte fare. Kjo është puna. Për sa ditë është gjatë kjo situatë? Tashi ka rase që vazhdon me ditë, ka rase për shumë vizja shumë e pak. Nuk puna ka rënë fare. Jeni gati për ta lënë punën, s'ka punë fare. Janari është I tillë apo ky është një janari pa zakont? Janari ka pasi punë se ka qenë refugjat, ikën refugjat. Është më keq fare, shkurti vjen njërë, është zero fare, marsi po, përbëm, ja muaj tërë këshu që s'ka pas punë fare. Shumë dobu, zoti, e artë po me thanë, zoti bëf mirë se popli së mëru. Fare për shumë. Sot tek sa ora ka kaluar 14. Shumë për shumë fare. Shefës këne për, me javë për rinë për bësë eftë. Se dimë, sin që e ne s'dimë që abëjmë. Edhe sa gjatë mund të vazhdoj një situatë të tjilë? Vazhdojnë, vazhdojnë gjithë dhjemi vazhdojnë, nga shkurti ke po nështë. A masë që hapet pak me thamë, po mjaftë dobe. Mos me thamë pa gjë fare. Si pas jush, konsumatori ka fritë konsumoj, pasi kur sem për ditë këshia, apo ka rënë fuqia blerëse? Ka fuqia blerëse, nuk ka. Nuk kam punë, nuk kanë lekë. Pa s'pa dhe punë, këtë gjithë e këtë me jetu. Që s'ka, mjaftë dobe. Papunësia në rritje, rënja e dërgesave në valut nga ana e emigrantëve, ulja e shpenzimeve për buxhetet e brishta të familjeve drusake të tjera si këto, rënditen ndër faktorët të cilët e kanë të kurur në minimum fuqinë blerëse. Në treg mungon likuiditeti duke kërcënuar kështu ekonominë me mbyllje të mëtejshme të vendeve të punës të orientuara nga tregtia.